I bëra byth lekët. E po tani mos prish, mos prish, mos prish, në ja iku jeta, mos prish, mos prish, mami gjithë jetën. Mos prish se do bëj këtë, mos prish se duhet marr kjo, mos prish se të. Po unë e them sepse mami Edhe në i bën çfaqe. lekët zbor, Jo. i ka duart me vrima, more. E, se këtu janë nga mamaja, e kupton, nuk janë anë qik nga mamaja, janë qik nga i krau andeja. Është e vërtet, shiko. Mos prishim. Mirë, mam, e mbyllim sezonin se u lodhëm me këto xhirimet edhe lekët që bën, Jo, do t'i kurset ke qamaj, se do marrë me arkivoli, po të më varrosësh si zonjë me karafilin e me puron. Që do më qosh atje në dynja? I kam mbledh lekët atje që të më qosh në stolisësh. Edhe të hedhësh dy pika lot atje. O, zoti, ma Edhe të qaj. muhabeti bën, miku ky qerpiku. Po që ke këto muhabete se na prishëm Po me jo me kapin. mam, do të mbledhi lekët se kush, edhe të ikësh nga kjo dynja, do në lekë ke qenë mam. Qysh e quan ti se iku mami hodh atje për te, po ti do dukesh qik mirë su dynjas.